Zoti Civici, faleminderit, do të flasim bashk për tregun e kriptomonedhave në Shqipëri, për prodhimin e monedhave digitale. Në një pamje të parë, si funksionon në Shqipëri të hysh dhe të operosh në një treg të tillë? Tregu i kriptomonedhave është një treg në ekspansion të vazhdueshëm. Bëhet fjalë për një formë të re monetare pagesash, që janë monedha digitale, që quhen edhe kriptomonedha sepse janë të kriptuara. Është një sistem pagesash dhe një sistem monedhash që janë të fsheta, të kriptuara dhe qarkullojnë në mënyrë shumë individuale, por që është në një ekspansion të vazhdueshëm. Aktualisht investimet në sektorin e kriptomonedhave në nivel global e kanë kaluar shumën e 3.000 miliard dollarëve, duke ju ofruar ndjeshëm edhe vlerës si kolateral monetar i arit, që është mënyra më tradicionale dhe më e vjetër e funksionimit dhe logjikës paras. Natyrisht shqetësimi ekziston për shumë arsye, sepse duke qenë një treg i pa kontrolluar, duke qenë një treg i kriptuar, nëpërmjet tij akoma ka shumë pikpyetje për t'i dhënë një përgjigje nëse këto janë realisht monedha apo është një formë e re pagese dhe transferimit apo transmetimit të vlerës. Aktualisht janë mbi 20.000 kriptomonedha në botë. Natyrisht një pjesë e vogël e tyre janë të rëndësishme dhe dominojnë, dhe ajo që është më karakteristikë është që tashmë flitet për gjeneratën e dytë, gjeneratën e tretë të kriptomonedhave, që në mënyrën se si funksionojnë janë ndryshe nga sistemi i Bitcoinit, duke qenë më tepër të atashuara, të lidhura me vlera reale, qoftë me arin, qoftë me dollarin, me euron apo me naftën apo me produkte tjera. Luajtshmëria e madhe e tyre ka bërë që vëmendja karshik të tregut të jetë shumë e madhe, edhe për faktin tjetër, sepse nëpërmjet kriptomonedhave ekzistojnë, përveç mashtrimeve që mund ndodhin nga ata që i zotrojnë ose i manipulojnë, nëpërmjet kriptomonedhave mund ka shmangje nga taksat, ka shmangje nga embargo të ndryshme, ka pagesa informale, ka dhe shumë elemente të tjerë që po shkaktojnë vërtet shqetësime në tregun monetar dhe në tregun financiar në mbar botën. Prandaj po kërkohet edhe nga pikpamja teknike, si të thuash, që të disiplinohet prodhimi i tyre dhe futja e tyre në treg, po mbi të gjitha nga pikpamja ligjore për të bërë të mundur që ato të jenë sa më transparente. Që nga rastet më të thjeshta që transaksionet në kriptomonedhat mund të jenë të gjurmueshme dhe të verifikueshme, deri ke detyrimet në deklaratat fiskale, sidomos në vendet e Bashkimit Evropian. Ju e përmendët në fakt, folët për transparencë. Si mund të arrihet kjo transparencë, zoti Civici, duke qenë se sipas autoritetit të mbikëqyrjes financiare në Shqipëri nuk ka asnjë subjekt të licencuar për prodhimin e kriptomonedhave? Po, në shumicën e rasteve, sidomos po të referohemi Bitcoinit, sistemi është i tillë që krijimi i kriptomonedhave, ato që quhen miner ose minatorët, është shumë i decentralizuar, edhe bëhet të është në mënyrë individuale dhe private, sepse futen pastaj në sistem. Ndërsa për një kategori tjetër, gjeneratën e dytë dhe gjeneratën e tretë të kriptomonedhave, ekziston autori se kush i bën, ka një licencë për prodhimin e tyre dhe për gjithë menaxhimin e tyre në treg. Problemi është që ato janë tërësisht jashtë kontrollit, si qarkullim monetar, si transferim vlere, si mjet e pagese, qoftë edhe në rastet veçanta dhe të portofoleve specifike në kriptomonedha që aktorë të ndryshëm të tregut monetar dhe financiare kanë. Përmendët pak më herët edhe standardet me vendet evropiane, por unë do doja që të ndaleshim në fakt në rajon. Kosova po ashtu duhet theksuar që ka bankomate për prodhimin e kriptomonedhave. Ne si renditemi në të bërit progres për këtë treg? Gjithkusht duhet deklaroj edhe të ardhurat apo transakcionet që bën me kriptomonedha, dhe pastaj një kontroll më të madh i gjithë funksionimit sistemit, duke u futur në botën e kriptomonedhave edhe qeveritë ndryshme, edhe bankat qendrore, edhe shtetet të cilat e pranojnë ose e miratojnë funksionimin e këtij modeli, e kësaj praktike në të gjithë sistemin e pagesave që ato kanë brenda tyre. Tashmë ka shumë shtete që
Deri para disa kohësh ishin i kishin ndaluar kriptomonedhat. Aktualisht duke u përpjekur të disiplinojnë, po e pranojnë që ato të funksionojnë normalisht dhe paralelisht me paran normal ose paran fiat si që quhet paraja që ne përdorim, pavarësisht nëse është para letër, është para elektronike apo në format e tjera të paras. Ashtu siç ka dhe raste nga më ekstremet të disa vendeve, kryesisht El Salvadori ose Venezuela ose vende tjera që Bitcoinin e kanë shpallur monedë nacionale dhe funksionojnë vetëm në Bitcoin.